Ne Shqiptarët jemi populli më i palumëtur në Europë. Kjo është përfundimi një raportit të realizuar nga Instituti i Kërkimit në Bilumë të për vitin 2015. Si pas raportit të publikuar në Euronews, Shqipëria rendit edhe fundit nga 29 vende të cilat janë pjesë e këti kërkimi në bilum të Raportin nuk analizon me detaja arsyet e mungesës e lum në Shqipëri, por Euronews përmënd faktin se kjo është një fenomen i vendeve të Europës juglindore ku pa punësia, vështërësit ekonomike dhe kushtet jo të mira sociale, janë dër faktorët kryesorë që në bëjnë në Shqiptarët të jemi të trishtuar dhe pesimist. Pak më shumë të lumtur se ne janë Bulgarët dhe Shqiptarët e Kosovës si dy vendet e parafundit të listës e cila kryesohet nga Finlanda. Nisa muaj më parë një tjetër raport mi lumtur i në botë në dhori danezët në kryet të listës, me gjitha të edhe në këtë kërkim të ri, Vendet e Europës verjore vjojnë të jenë në majtë të klasifikimeve të njashme. Këto vende kanë standartet të larta të barazvi sociale, nivellet të ullta të krimit, sistem shëndet sor falas dhe kushte mjaftë të mjera për të por salindurit apo në në të reja. Por që ditrish nivelli lart i lumëturis nuk përkthehet me norma të ullta të depresionit apo vetvrasjeve. Ato mbeten më të lartat në Finland, pasi vetvrasja konsiderohet njëndër fenomenet më shqetsuese të vendit verjor.